Përshëndetje për gjithë shikuesit e pasdites. Sonte undodhem në Prekaz, në Prekazin heroik të komandantit Adem Jashari. 5, 6 dhe 7 marsi shënon edhe 21 vjetorin e themelimit të epopesë lavdeshme të UÇK-s, një herit edhe rënjen tragjike të familjes Jashari, ku për gjatë 3 ditëve u vran 56 anëtarë të kësaj familje. Në ndertë atyre ditëve, në ndertë kujtimit të familjes Jashari, sonte do t'ju sillim rrëfimin e njërit nga bashkëluftëtarët e komandantit Adem Jasharit, një herit është edhe i afërm i tij. Unë kam kënaqësinë që pranë vetës kam zotin Ragep Jashari. Zoti Jashari, është kënaqësi të ju kemi sonte në emision. Faleminderit shumë. Atëherë, zoti Jashari, ju keni qenë edhe bashkëluftëtar i komandantit Adem Jashari, na trego pak më shumë se qysh filloi e gjithë kjo. Jo, me fatë që kom qenë bashkëluftëtar i komandantit Adem Jashari, po filloi me qenë se historia e luftës qërimtarë të Kosovës ka qenë edhe ma heret, po po flasim shkurt për epopejnë e ushtrisin të Kosovës, pikrisht për luftën e Jasharve. Po fillojnë nga nata kritike e 4 marsit, ku ishim një grup shuksh, një grup bashkëfshatarë shtu të lagjes, ishim në ruje, fatim ishte që isha në ruje me Hamz Jasharin, edhe gjatë asaj kohe, gjatë asaj nate, dikun rreth orës 4, në erë një lajmë nga një bashkëluftetar i cili erë tha se po grumbulluhe shumë vërtën fshatin të Tërnaft tani Trimër, dhe se vërëm tragjike, gjatë asoj kohë, nejti me Bacen Homs, u gjumë në gjesë, dikun rëgare ura, 6 ura, ullëm në tavolinin që e kishte në udën e fëmshme, edhe bisedonim, pinim kafe. Gjatë asoj kohë, u bo një telefonat nga Drenasi. Thanë që po vinë shumë furësat nga Drenasi. Homsa decitivisht i tha, ne të vinë që 10 vite për i presu. Në të rrasë e kuhe, kishtë edhe një telefonat tjetër nga fshati Laush, ku thanë edhe nga Lausha kanë fillu e të grumbullu e në furtësat sërbe, dhe ashtu duke biseduar, gjatë kësoj kuhe, dikun 6-6-5, veç nga ona lindure, pikrisht Kapukiri, Dulli, Tonko, dhe i thashtë Baca Homs, më sfuar me kërkon se është sërbet erdhen, e mi që Baca Shaban ishte që ishte dajo së atu i cili ishte rol, alo rat, si një burë ta më në trim, më duke këtë peshësët, kur më një porë që rap të leshta, si kur që këndë të ndarë së më jënë luft, edhe kemi fillu, e mi veshë, e mi pregadit, ashtu që ishë nga ka imponu, edhe kemi nëzo pozicionet, në dërsat kemi donë nga uta, ka orë komandon të legendar, ashtu matë, busqeshin e ti të famshme, të rimin e ti të famshme, që për me full për rekomendon të legendar, ko të litet, edhe gjatë aty në shkallës që i këshin të improvizune, erdhe nga dur për para, edhe me një burrit fort, e qiti komën në të shkallë dhe tha, burra erdhe dita të të rgujmë, shkallë qysh liftojnë burrat, ose qysh vdesin për liri. Edhe gjatë kësoj kohë, kemi vitu, këtë fillu, kemi nëzuh pozicionet, dikun rrethurës, 7-25 kanë fillu luftimet e Jashart, kanë fillu se pori nga shpia e bacit e komendonti legjendar pikrisht bacit Shaban, ku është granatu shpia e por dhe kanë fillu luftimet, thuja ball për ball me armikun sërb. Ishte kënaqësi si lufta e Jashart ka fillu me këngë, ka fillu me këngën që ishte hitë në atë ku Shqipërinë e dua se jam shqipetar dhe Kosovën e dua se jam kosovar. Një ndërku edhe kënga në fëshme Bacit Homs, Zhoj Selmanit. Ishte një kënaqësi, ishte një kurajo, ishte një dhimë, për ishte kurajo, ishte arsyja. Ishte arsyja pse këtë njerëz, këtë fshatë, këtë popull, e dha kurajo, ishte arsyja për një liri, këtë popull, kështë ujtë shumë, ishte luftë e Jasharve, ishte luftë e komendantit legendar, i cili dha frymëzim spari lagjes, shëqëris, krejtë shqiptaris. Dhe jemi krenarë që kemi pasë, dhe kemi plasim për komandantin legendar me dit, nështëta, me vite, edhe pse po flitit pak, pikrisht nga nga lagja e matutje. Po, temi të vërtetën, gjatë këty një luftimeve, kanë rarë, grafë, mi, plesë, tri, kanë njerëzi që kanë përjetu e sëtë jënë gjallë, kanë njerëzi që e kujtojnë me endje, e kanë endër, ka njerëzi që jenë kanë qenë femi, sëtë jenë rritë, e përkujtojnë, jenë krasi, po jenë burën,
kanë dhënë familjet, kanë dhënë fëmin, kanë dhënë babalart, jenë krenarë, sëtë ju bëshqesë fati se këj popull, pe këzën i liri, pe krisht, burin i komandon të tënë legendarë Adem Jashari. Falë shukve në përgjithësit Kosovës, të shqisin të atë Kosovës, edhe bashkëpunëtorve aleatë të Evropian dhe Amerikanë. Zoti Jashari, para se të dalim tek trazirat e 5, 6 dhe 7 marsit, kisha pas dëshirë mund dalë pak tek 4 marsi. I kujtoni fjalët e fundit të komandantit ose ku ishit jo me 4 mars? Ju thashtë dhe maherët, na me 4 mars ishëm në uden e komandantit dhe legjitarë Adem Jashari. Me homzen ishëm në rruj 5-12 dhe 2. Në dy jemi përkënët, kemi përshu pak, jemi qunë me nxesë, që shë përserida, që shëta, që shë kemë qenë, të pilë kafe, ku e qitë rrethi, ishin e 8.000. Të fillu e pej fitimi, besimi, kushtimi, ikbali, ishin natë me nxesë, se natë ku prezent ishte edhe një bashkë luftetar, Fati i Qilej, që ishte këtu shëkipi, cilë ishte ka shpetu me neve, edhe i ka dhonë disa fjallë të mira, është kënari që njerëzit që kanë qenë këtu, e kanë preju këtu, sët ju bëshqish fati, ju bëshqish tyra, jënë krenar, kanë arsyje, 4 marsi, më kujtu në tathni që i premenat gjithë, dërse me 7, 5, 6, 7 mars, sët pjesa dërmuse, ose asë një nuk e njetë përveç bashkimit dhe besarta e familisë Adem Jashari që kanë shpetu, me cilë me bashkimit kemi ndalë bashkë nga rrethi, sët është në trupat, është në shtrinë e Kosovës, është general, edhe i uroj edhe atina shëndet e fat njetë. Zoti Jashari, sot pas 21 viteve, që shikujtoni atë ko? Pas 21 viteve, ju të knaqme, ju ajo që kemi ne mendu dhe shpresu, shpresoj që këj popull, këta njerëz dhe bonë bashkum, dhe punojnë për këtë ven, se këj ven e meriton të jetë maj mirë, maj gnoqër, maj lumëtur, maj kompakt, maj unik, po shpresoj që pritën e ditë më të mira. Zoti Jashari, me që keni qenë dhe bashkë luftetar, bashkë me komandantin Adem Jashari, e kujtoni sot ndonjë fjalë, ndonjë këshillë të tij? Po neve na ka frymzue fjalët e Bat Shaban, fjalët e komandantit legjendar, fjalët e Bat Sesoms, të cilat kanë qenë frymzuese, kanë qenë ideal i kësaj lirie, kanë qenë fjalë të famshme të Bat Sesoms që kjo armiku nuk larguhet pa pushk, pa ushtrin e Kosovës. Kanë qenë ato fjallë bince, fjallë kuraje, fjallë të Bat Shaban pas ulmin 22 janarit, kur tha, ne kemë këtu venin tonë nuk dhe të lëshëm, këtu dhe të desim se s'kem ku shkujmë, jemi autoktonë këtë ven. Kanë qenë fjallë mdoja të Bat Shaban, fjallë mdoja të Bat Shoms, fjallë bince të Bat Shaban, të komandantin legendar, cilat në kanë dhe kurajo, për lufte, për jetë, për gjitha. Fati që jemi fatë që kemi qenë dhe kemi shpetu nga kjo luftë, nështa, s'ku të diunë, nështa ka qenë edhe ma mirë të jemi me shukë këtu këtu kemi dëshmurë, cilat duke fillu e 5.000 e teri në pleqen plaka, nështa 80 jetë e ma shumë, jenë dhërangë nga furtë të cërbe, që veç një maqineri, e djallëzume, një krijes, njërzure, nuk bënë gjera qëfore ka bo armiku sërë dhe vretë, grafë, fëmi, të pafajshëm, po ashtu ishte lufta, ashtu erdi, vazhdoj lufta, erdhëm liri, ishala këj popële këzën me të mira me kësime. Zotja Jashari, dhe për fund, po du me ditë, ku keni qenë jo në kohën e atyre ditëve të trazdirave, si arretet jo më shpëtu? Fatëmarqisht, gjatë luftimeve, ka ardhë Baca Homs. Me qenë se dhe municioni ishte i pakt, edhe në tha me fjallë qeta tuta, djemë kujdes për vetë vetën, se këtu është një luft e fort e pushte, rrujën e vetë vetën. Fatëmarqisht, une bashkimi që molli shekipi, i Bilali, Halili, i cili është të dëshmurë, në u ka vërëndurë, gjatë të rjekës, edhe fatë barësisht është këllumi junë, që është shumë i tekt, po fatë barësisht këllu bo shkaktarë i shpetimi të unë dhe kemi dalë ka kërë. Zotë Jashari, jeni sëtë krenarë për vendin tonë? Gjithësësi,
Kosova është gjithçka. Kosova është e këtij populli, këtyre njerëzve. Jam krenar që jam i këtij vendi, i këtij populli. Edhe do të jem krenar gjithmonë, pa marrë parasysh rrjedhat që rrjedhin politike, po ky popull e meriton edhe kanë me gëzu këtë liri. Zotë Jashari, unë për ju falenderoj shumë, për ju uroj shumë shëndet tutje. Faleminderit të juve, e urojmë suksese. Faleminderit shumë. Atëherë ishte rrëfimi i Zotit Ragep Jasharaj, njëri nga bashkëluftëtarët e komandantit Adem Jashari. Ndërsa aktivitetet për 5 dhe 6-7 mars do të fillojnë edhe nesër deri mbrëmje.